marrë kërcënime. Pas debatit të fort me Antonellën, Blerimi plas bombën. Blerimi dhe Antonella për para disa ditësh patën një përballje të ashpër në emision me njëri tjetrin. Dyshja u detyruan të bënin një takim 4 minutësh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por, sapo Antonella ul për balë Blerimit, i tha ati, s'dua të t'i shoh syt. Miru përpara se të ndodhte ky takim, ata të dy kishin pasur një përplasje tjetër mes tyre, që nuk është transmetuar në televizion. Është mësuar se teksa ishin në publicitet, Blerimi e kishte ofenduar Antonellën duke thënë se është një nga ato femrat që rrin me këmbët hapur. Për shkak të këtyre fjalëve, Antonella është larguar e përlotur nga studioja dhe ka kërkuar të mos e ndjek askush nga pas. Antonella është mbyllur në tualete dhe është shprehur se është ndier shumë e ofenduar pasi në një farë mënyrë Blerimi e ka cilësuar si një femër të ulët. Por Blerimi ka sqaruar situatën. Nuk më lejon kultura që të quaj një femër të ulët. Dhe herë tjetër mos thuaj ashtu. Kam pasur edhe kërcënime nga mesazhe të shumta që thon jam kushëriri i Antonellës dhe thon do të bëj kështu e do të bëj ashtu. Nëse ti nuk e lidhe me këtë gjë, nuk ka problem. Por nëse janë të vërteta, bujrum të vin. Ata e din vendi ku më gjejnë dhe unë ua tregoj se kush është Blerim Dauti. Unë nuk të kam thënë ty atë fjalë. Ka qenë batut. Nuk ka qenë ofendim sepse në mua nuk ma lejon edukata, është shprehur Blerimi. Ndërko Antonella u shprej bindur sa i e ka ofenduar, por më pas Bora e ndërpreu debati mes tyre pasi tha se gjithçka do të sqarohet në ditët në vijim.